Ardë Veliu është larguar nga detyra e drejtorit të përgjithshëm të policisë të shtetit pas më shumë se 3 vite gjysmë. Largimi i tij është konfirmuar nga kryeministri Edi Rama, i cili ka publikuar dhe shkresën zyrtare të dorëheqjes së Veliut. Me konsideratën më të lartë për ndershmërinë, profesionalizmin dhe përkushtimin e posaçëm të drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, dhe me bindjen se ai akoma ka shumë për t'i dhënë shtetit në detyra të tjera, e falenderoj nga zemra për kontributin e vyer. Në këtë shkresë Veliu shpjegon arsyet e tërheqjes së tij, duke thënë se tashmë do i përkushtohet familjes së tij. Televizioni Klan ka mësuar nga burimet zyrtare se ministri i Brendshëm Blendi Çuçi ja ka përcjellë vendimin e largimit të Veliut Këshillit të Ministrave, i cili pritet të bëjë edhe emërimin e drejtorit të ri pas propozimit të ministrit. Largimi i Ardi Veliut vjen në përfundim të afatit 100 ditor që kryeministri Rama i kishte lënë policisë që të ndryshonte gjendjen e kriminalitetit dhe për të rritur sigurinë në vend. Po ashtu largimi i Veliut përkon edhe me ngjarjen kriminale të ndodhur mbrëmjen e THN-s në Elbasan, ku dy persona me precedent penal mbeten të vrarë nga një atentat mafioz dhe me rënjen e një avioni në Kelment, për të cilin ka dyshime se po përdorej për trafik të kanabisit. Ardi Veliu emërua në këtë detyrë në shkurt të vitit 2018, një muaj pas largimit të Hakit Çakos, me propozim të ministrit të Brendshëm të asaj kohe, Fatmir Xhafaj. Sipas ligjit për policinë, pas përfundimit të afatit të qëndrimit në detyrë, drejtori i policisë nuk rikthehet më në strukturat e policisë, por mund të kryejë funksione të tjera këshillimore ose pedagogjike. I njëjti ligj përcakton se drejtori i ri i policisë duhet të ketë gradën drejtuesi i lartë ose drejtuesi i parë, apo të ketë të paktën 15 vjet provojë në polici, nga të cilat të paktën 10 vjet në pozita të larta drejtuese në strukturat e policisë. Ai qëndron në detyrë për një periudhë prej 5 vjetësh me të drejtë riemërimi edhe për një mandat tjetër, çka nuk u aplikua në rastin e Ardi Veliut.